i dërguari i buzëqeshur, paqja qoftë mbi të. I dërguari, sallallahu alaihi wasallam, dinte më tepër se të gjithë të tjerët, do drejtonte Buzeqeshje sallallahu alaihi wasallam ashabet e vet. Madje Buzeqeshjen e konsideronte akt fetar, i cili afron tek Allahu, sepse ka thënë: "Dheti Buzeqesh është vëllai tënd, është sadaka." Ai i cili e hulumton jetën e të dërguarit alaihi salam, ka për ta gjetur se ajo ka qenë e përshkruar me lojra dhe shaka, e nuk është për tu habitur, sepse ai është i dhuruar me mëshirën, e për mua është më i rëndësishëm se babai dhe nëna ime. Mbi të sunduesi dhe krijuesi i tij lartësuar thotë: "Sikur të ishe i ashpër dhe zemër vrazhd, do të kishin ikur prej teje." Ai është dërguar si mëshirë për tërë njerëzimin, e më të rëndësishëm për këtë mëshirë ishin familja e tij, të afërmit, shokët dhe miqtë. Në fytyrën e tij të pastër shfaqej buzëqeshje hareshme. Kur me buzëqeshje të tillë gjendej në mesin e njerëzve, i përvetësonte zemrat e tyre. Zemrat e tyre në tërsi ishin të përkushtuara dhe dashamirëse ndaj tij. Buzëqeshej me buzëqeshjen më të ndritshme se dielli, me ballin më të kthjellët se hëna e plot, me gojën më të pastër se lulet kamomil, me sjellje më të pastër se vesa e mëngjesit në kopësht, dhe dashurin më të kujdesshme se puhia e verës. Bënte shaka, por e fliste vetëm të vërtetën. Shakaja e tij për ashabët e tij ishte më e këndshme se sa pika e ujit që bie mbi fytin e etur. Ai ishte më i kujdesshëm se sa prindi i butë, i cili e përkëdhel kokën e djalit të cilin e përcjell. Bën shaka me ta, dhe ashtu shpirtrat e tyre i aktivizonte. Raharorët e tyre ndjenin zgjerim, ndërsa mbi fytyrat e tyre dukeshin vizat e buzëqeshjes. Masha Allahun, asnjë fjalë të kujdesshme dhe të ndritshme të tij nuk do t'a jepnim për një grumbull ari dhe as argjendi. Xhabir B. Abdullah El Bejeli thot: "Çdo herë kur i dërguari Allahut më shihte, më buzëqeshte." Xheriri krenoi me këtë dhuratë dhe publikisht fliste mbi këtë dashamirësi. Kjo buzëqeshje ka qenë ngrohtë, e sinqertë dhe e pasër për Xheririn. Ishte më e rëndësishme se të gjitha kujtimet dhe më e lartësuar se të gjitha dëshirat. I buzëqeshte dhe ajo i mjaftonte. Shpirtin e tij e mbushte me bamirësi, butësi dhe kujdes. Zemrën e tij e mbushte me mëshirë, dashuri dhe bekim. Mos mendo se pyetja e veprimit të tillë është e zakonshme, apo marrja e qëndrimit të tillë është e lehtë dhe e thjeshtë, sepse nuk e jetuar gjatë atyre ngjarjeve dhe nuk e mësuar me atë problematik. I dërguari alaihi salam, gjatë të qeshurit, shakas, ishte mesi në mes tyre. Natyra e të cilve ishte tërsisht e vdekur dhe ashpër dhe me fytyra të ngrysta, si dhe në mes atyre të cilët qesheshin shumë, egzageronin me shaka dhe vazhdimisht loznin dhe dëfreheshin. I dërguari alaihi salam në rastet të caktuara qeshej ashtu që i shiheshin dhëmbët, ndërkaq të qeshurit e tij nuk zgjaste, ajsa që të fillonte t'i dridhej trupi, që të fillonte të përdridhej, apo që t'i dukej laringu. Nga ai, transmetohet që ka thënë: "E kujdes nga e qeshura, sepse të qeshurit e shumët e bën zemrën të vdes." Se ka bërë shaka me ashabët e vet, dhe njëri ka thënë: "O i dërguari Allahut, dëshiroj që të më vendosësh mbi deven." Ai tha: "Për ty nuk kam përveç të voglit të deves." Njëri u shkoj, e i dërguari alaihi salam e thiri dhe i tha: "Çfarë lindin devet tjetër përveç deves?" Në esencë, deveja është e vogla e deves tjetër. Transmetohet që një grua e moshuar kishte ardhur tek i dërguari Allahut dhe ka kërkuar nga ai që t'i drejtohej lutja Allahut për ta futur në xhenet. Ai tha: "Në xhenet nuk kanë për të hyrë plakat." Ajo shkoi duke qartë. Pastaj e thiri dhe i tha: "Vallë, a nuk i ke dëgjuar fjalët e Allahut të lartësuar? Ne i kemi krijuar ato në një krijim të ri, formë të re, dhe ato i kemi bërë virgjëresha, të dashuruara, të një moshe." Dhe unë vinte Ezmeheri, në versionin tjetër që ndron Zahir,
dhe të dërguarit alejhi selam i dhuronte dhurata të cilën e sillte nga shkretë të tjera. I dërguari thoshte: Zahiri është beduini ynë, e ne jemi qytetarët e tij. I dërguari e donte atë. Një ditë, derisa ishte duke shitur mallin e vet, erdhi dhe e përqafoi atë nga prapa. Zahiri i tha: Më lësho, kush je ti? Kur e kuptoi se ai ishte i dërguari alejhi selam, filloi të puthitej mbi krahërorin e tij të nderuar. I dërguari tha: Kush dëshiron ta blej këtë rob? Zahiri pyeti. O i dërguari Allahut, ai e duke menduar vallë që jam mall pa vlerë, i dërguari tha: Ti tek Allahu nuk je i pa vlerë. Buzeqeshja e tij ishte nën shtrim ndaj Zotit të lartësuar. E në ato buzeqeshje ishin qëllimet e pasimit dhe marrjes së shembuj, të cilët nuk mund të përshkruhen. Ai nuk qeshte nga loja, dëfrimi apo humbja e kohës. I dërguari, gjatë nisjes për në udhtim, hipte mbi të shaluarën e vet e pastaj thoshte: Allahu im, mi fal mëkatet e mia, sepse mëkatet nuk i fal askush tjetër përveç teje. I dërguari alejhi selam tregonte mbi njeriu në fundit i cili ka për të hyrë në xhenet dhe ka për të dalë nga zjarri. Ai sunduesin e vet ka për ta lutur pak nga pak. Ka për t'ju lutur derisa Allahu nuk i jep 10 herë aq sa ka dëshiruar ky. Njeriu ka për të thënë: Vallë, je duke u dallur me mua, e ti je sunduesi botëve. I dërguari atëherë buzëqeshi: I lavdëruar qoftë ai, i cili e ka ngritur prestigjin e tij, ashtu që edhe buzëqeshjet e tij janë të ruajtura në librat, sikur të ishin tregime të çmuara nga të cilët merren mësimet dhe mesazhet. I lartësuar qoftë ai, i cili tregoi ndaj tij shkallën e nderimit, ashtu që shakat e tij i transmetojnë të besueshmit nga më të besueshmit, sikur të ishte ky obligim. Salavatet dhe selami qofshin mbi të, mbi ashabët e tij, familjen e tij, derisa mëngjesi agon dhe nata bie.